pika dhe kishim qenë nalt. Mu më ka dhim shumë që na kemi luajt lojt mira, sepse kemi kriju raste. Nuk mund është me kriju raste nëse nuk luajnë mirë. Aja është shumë evidente. Edhe kemi kriju raste, kemi shpërdoru raste, jemi denu shumicën e kohës në minutat e fundit. Kështu që për mu ka qenë një moment për me lëshu rrugë, për me pasë se kush ka me orë dhe me ngritë Ferizojnë aty ku i ka pasë synimet. Për arsye se, kur më kanë thirë për me morë ekipin ligën e por, synimet kanë qenë me u stabilizu në ligët por, me bo një ekip të mirë edhe vitin tjetër na me luftu për titull, mirë po na si duket pak unë gotë me punë edhe me rezultate pozitive, kanë qenë diku 27 lojë pa humbje, nëse zgaboj se s'jam i statistikave, po e di që i kanë përmend, edhe jemi në kuadru në Superligë. Po, mandeja atyve që gjonat nuk shkuna ashtu që kemi planifikuna. Këto momente të cilat na i kemi marrë këto golla kanë qenë diqyrë si me u përsërit prej ndeshjes në ndeshje. Momente të cilat i stërvit në fush, të ndodhë në loj, mandeti e analizona është momenti pa kujdesis, është i ramjes të koncentrimit, apo ku me ditë diqka tjetër edhe në një moment duhet me tregu madhësin se cilë. Unë e menoj që klubi, ashtu që këmë thonë edhe në komunikat të cilën e këmë thonë me njerë me anë zyret klubit në pranit kryetarit, të antarit bordit në atë thoqit edhe disa njerëzve tjerë, e këmë thonë që klubi është maj madhë se gjdo individ. Edhe se treneri, edhe se lojtartë, dijet aty ku shëllesh politikën e klubit, kështu që unë e jëmë tërhjek me dëshiren që me shku Ferizoj ma nalt, ma mirë, edhe me u stabilizu, sepse e ka qenë intense njerëzit klubit, sidomos e kryetarit me bashkëpunëtorët ma tofër të ti. Kështu që kjo ka qenë krejta që ka e kombone atë ditë, mas lojës me Gjilanin, edhe me njerët nesën, apo mas nesër është prezentu treneri ri, që li ka orë dhe ka marë ekipin edhe po e u dhe që tri ofë. Unë e Ferizoj të dëshirej me qenë sa më naltë, me qenë aty ku edhe kam para po me qenë, edhe sa më pak fjallë, sa më pak probleme me postrat ekipit, sepse ekipi ka nevoj për qëtësi. Gjithmonë ekipi ka nevoj për qëtësi. Këto rezultate i ndodhin edhe ekipe shumë të mdhaja. Në këtë moment ekipe të mdhaja si që ekipe të jemi që s'po mundet me mujtë kërkanë. Po nuk bëtë të lovi e madhe. Nuk bëtë të lovi e madhe, edhe shkohet për hapë mas hapi për me u stabilizu. Unë e Ferizojt, po dhëmë prapë, i dëshirej shumë sukses dhe i dëshirej sa ma shpetë me u stabilizu, se për e kom kalu një kohë shumë të mirë atë. Për pas, ljëllëzima bazit që kom njoftë dhe maherët si sportist edhe njeri që ka financu dhe ka mojtë dhe handballin edhe në gara evropiane, kom njoftu edhe njerës tjerë, që ne atë thotë që ne vloznit e hibit, të eskavatorit e tjera e tjera, njerës të cilët me të vërtet kanë qenë shumë konstruktiv për ekip edhe njerës të cilët kanë dhonë gjdo gjo për ekip. Kështu që një epizod e mirë në karierën teme, cilja unë ndërpre me dëshirën time, për me shku klubi Ferizojt për parë. Ajnar, pëse po eshe këta, si kur ju keni qenë penges që Ferizojt shkoj tutje, pasi që e përmendet ju punë e madhe që është po dhe rezultatet edhe në që pëse nuk janë arritë për shkak minutave shtes, do duhet kështë ndoshta një kontinuitet edhe do arritë që në ato rezultate? Po, në futbol është një ligjë pashkru. Munën e me evidentu problemin ku është, mirë po fakturën e pagun treneri. Në asë një klub s'ka ndodhë që gjatë kampionatit, me arë dikush dhe me thonë, si jemi t'ju fitu edhe tash 20 lojtarë po shkojnë 20 pibi. Nuk ndodhë e në futbol. Nuk ndodhë. Mirë po është e rëndësishme që bashkaresht me njerës të klubit, sidomos me këta që i përmenda, e kemi evidentu se ku ka qenë problemi, qka ka qenë edhe njerës të dinë ku është problemi, po prapë për thëmë, është një farë momenti kur ti në vetë vetë e ninë që dush me bo diqka për qatë klub ku ke kalu një kohët mirë. E nëse ka diqka në mrapavi të asoj, ajo i rinë në ndërgjegjet atyne që e kam bo. Kështu që une temën e kom bo me dëshiren matë madhe që Ferizoj me shku ma për para. Na e kemi ditë që kemi posë shumë lëndime.